publike. Pjesë e ushtrisë së Serbisë në Kosovë. Gjatë kohës luftës në Kosovë. Ja sam ovaj član vojske. Unë jam antar i ushtrisë të Jugoslavisë kur ka qenë nga viti 95 në kohën kur ka ndodhur e kaluara. Si edhe kur ka qenë antar klubi i antarësisë, kam qenë pjesë e tyre. Nuk i kam ditur që do të më pyesni për këtë çështje. Por në mëngjes do të publikoj pjesën e emrimit tim kur se çfarë ka ndodhur në të kaluarën. Si dhe sa përket pjesës kaluare, se kush ka qenë informuar në luftë kështu më radhë. Por unë mund të ju them që nuk ka marrë pjesë në ndonjë aktivitet apo diçka tjetër. Sa përket njësisë rezervistave që ka qenë kryesorja në Leposavić, Mitrovic Veçanë dhe Zubin Potok, unë mund të them që ka pasur rrëvist, kanë qenë në listën e tyre, mirë po unë dua të vendosi një pyetje publike. Përderisa dikush ka qenë, përderisa Kosova ka qenë e gatshme ti plotësoj kriterë për integrimin e policisë, ushtarëve dhe oficerëve, majorëve, kështu me radhë, pse nuk pranohme edhe unë që kam qenë vetëm ushtar në të kaluarën? Përderisa asë një sërbë nuk dënë të integruar, si dhe qështë tja që kur kanë qenë shumica të integruar, tere kanë qenë kundrështim e tyre. Si dhe ndua të i them që onë do të publikaj publikimi kërë kam qenë një mërua në njësi në komësoris, si dhe numërën e tjerëve që kanë qenë shiftyra publike dhe bëzyrë në punësimit kërë kanë qenë. Si dhe budgjit e që ka qenë për rezervistët. Tem endishme kjo është pikrisht për shkak se një person që ka qenë pjesë e ushtrisë e Serbisë, do të ketë parasysh që ushtria e Jugoslavisë bashkë me policinë në këtë vend kanë kry krime të të mërshme. Kanë kry masakra që njerëzit ende vuajnë nga maktit cilin e përjetojnë gjithë natë pikrisht për masakrat e kryra. Nga ajo emblem e ushtrisë e policisë e Jugoslavisë të asaj kohëshme. Prandaj, jemi tuk e jetu në një kohë që normalisht për ne është e dhemshme. Kemi familjarë të vrarë, kemi familjarë të zhdukur. Thuaj se cila familje në Kosovë. Dhe normalisht që kjo në gjallë emocion e irritim. Do në këshëm, ja, potpun në rëzumim. Plëtsisht ju kupta juve dhe dhimbjën e juve, se dhe familjeve kosovare, shqiptare që kam pasur të, për mund të ju them lirisht që këtu, për diri sa kam qenë në pjesë e qeverisë, kam pasur shumë e-maila, për diri si dhe që në bostë të kaluarës, mund të ju them që është dhimbë dhe madhe, si dhe në fund të flasë dhe që kam shumë rrëdhësoj, për mund të ju them që duhet të njeftoj që shumë shqiptarë dhe sërbë nuk e dinë si shfarë ka ndodhur edhe në të kaluar nga një format sërbë, personalisht nuk ka marrë pjesë, por them që ka ndodhur këtu si dhe nuk kam qenë pjesë marrë të tyre. Për diri sa nuk ka, edhe e di që së ka asë një përgjësi për publikën, si dhe ka njës që e publikojnë ato dhimbën që e kanë në të kaluarën. Jo të gjithë janë pajtur, por duke e pasur parasysh që e mbanë veshën një emblem, është mirë vetëm të dimë se kush janë të penduarit, kush janë ata që kërkojnë falje. Dhe nëse jeni ju, ndër ata njës që të pak të në kërkojnë falje për atë uniform të veshur. Vite, dhe më kashë nështu, jasë... Ty them diçka, unë... Nisëm oficir. Unë nuk jam oficer. Asë nuk jam që nën oficer. Unë kam qenë ftyrë civile. Unë kam pasër të kaluar në time në ushtri. Si edhe unë kam qenë vetëm në ushtri në regull. Unë kam qenë në Kroaci dhe në Sloveni. Por pashtë, fatkeshtësht nuk kam kontakt. Kam një shok nga përdojiva Gzi Mehmeti. Cili ka qenë i lënduar dhe ka humbur dorën. Si edhe nuk e dija i shakandula këtë bëj me krime apo diçka tjetë. Për mund të i e them që aj personalisht edhe aj ka qenë në atë kosi dhe asë në kosi një arrestur apo dishka. Për mund të i e them dishka juve,
se kemi shumë kon njerëz që kanë pasur të kaluar perfekte në të kaluarën, si dhe në kanë pasur asnjë vepër penale. Si dhe numri i rezervistëve, që ka qenë, mund të them që ka qenë i vogël, si dhe nuk e di se a të gjithë ata kanë pasur uniforma apo jo, nuk jemi sigurt. Unë mund të bendohem nga kaluara që ka qenë, si dhe imja, por mund t'i them që nuk kam marrë pjesë në ndonjë pjesë, shumë që kam qenë në luftë apo diçka tjetër.